Patrisikus, pa shumë herë dalë, unë sot kam këtuar në studio, dy student, një antarë të cilë të bashkjak për Lëvizën Socialistë për integrim në Tiranë, por edhe një student të shkentave sociale, zotin Mare Kuputa, më shumë në studio, zotin shumë Dejana Kalajerovic, më shumë në studio. Dejana, nga të dojë direkt që nga juve, pa, da, në parë se dhete problemi studentëve, sepse kam para të ministrën që delë dhe takohet me të studentë. Kanë lidhje me studentët të shtakon ministrën? Në fakt, ne kemi bërë një takim që ishte që zhvilluan në kryeministri për Universitetin e Tiranës, që zhvilluan bashkë me kryeministrin dhe bashkë me ministrin e Erasmus. Por që në fakt ishte një takim që në fakt u bë për të zgjidhur problemet që ka Universiteti i Tiranës, por përfundoi duke bërë një takim më tepër duke i vënë gishtet Universitetit të Tiranës, duke thënë që i keni ju fajin. Në fakt, në qofse ai Universiteti i Tiranës arrit deri në atë pikë sa të bëjë një takim me ministrin dhe me kryeministrin, mendoj që ata ishin atje që duhet të jetë një zgjidhje për problemet që ishin, dhe jo për të treguar se natë. Po, antarën senatën akademik të Universitetit të Tiranës. Çudia më vjen kjo. Si shpjegohet që e ndjenin të fundin universitetin shtetëror, kur vetëm tek firmë private, kur vetëm shtet, kur të punësuar shtet, thonë, nëse nuk ke diplomë shteti, bën mbaj rradhë. Si shpjegohet që nga një diplomë ja vlerësojnë të gjithë, nga ana tjetër e cilësojnë të fundit për nga një. Në fakt, për të mëgjesh, procesit e akreditimit, ndoshta dhe dokumentet nuk kanë qenë të mama se situat ka qenë një munges pa të gjithë shmëri, ndoshta dhe nga anë e rektoratet. Nështë ka të dorën e që kjo mafja universitetet private për të pushu balanta? Me siguri, të faktën krasimi që mund bëhet me Universitetin e Tiranës, me Universitetet private, Universitetin e Tiranës, është një nga universitetet më të mira, jo më të krasohet me universitetet tjera që as të rrethëve dhe për të renditur në nësë. Nuk e dishe ka me minimarë. Ani duke venduar, duke i bërë një krahasim thjesht si studenta, ta mendosh kush lexon më shumë në fakultet, në privat, në të shtetit e kemi pak më të vështirë për të marrë ato provime sepse ndjen më shumë pak përgjegjësinë, duhet të mësojmë. Seriozitetin edhe diploma është, po tani ta marrim gjërat që ndodhin, ne të shikojmë ata që ikin me mesatare 6 në disa studente në fakultete private dhe pastaj nuk duan të paraqyten. Jo, jam shumë dakord, po edhe ta akreditohen më shumë se sa ne që lexojmë për ditë dhe blejmë ato libra, gjëmë edhe frymën e tyre. Sa takimi të Ramos me ose gjithë kësaj politike që luan ministra e arsimit të Ministri i Arsimit bën shumë gjëra që janë gjëra jo pro studentëve, sepse atje ne na fton si përfaqësues të disa fakulteteve shtetërore dhe kur gjejmë atje edhe gjimnazista, edhe përfaqësues të tjerë të forumeve politike që nuk kanë lidhje me studentët, por janë atje, si duam na. Ai ka përfaqësuar se i ndodh një incident, kur ajo e bëri të lirshme jo në saqë, tani prandaj do të jemi në saqë ne, apo do marrim masa. Kur e meriton, nuk e erdh njëri kod, nuk merr dikush atë përgjegjësi të madhe kod. Unë tham që ajo është rënd psikologjikisht ajo vajza që kanë thënë. Jo, e ke gabim, unë e kam ke shkolla dhe është të gjenë shtë ditë. Ani, të themi të vërtetëm dhe të ju tregoj dhe i problem që ndodhë ke shkolla jonë. Tani për rastin e tarifave, që disa persona që kanë prindër me invalid, që janë ndihmë ekonomike, nuk duhet i paguaj. Ani, me rastin e ligjit të ri që po del tani, që miratohet me 15 mars, që do dalin parlament, kanë hequr pjesën e pikëzimit. Do më thënë, kanë bërë kush ka lavatri që nuk paguan, nuk merë ndihmë ekonomike. Kush ka budjerë, më keqa koma, se jo, më keqe shumë e shumë. Ate janë gjëra. Pjesa e larjes në smund vizhdojnë punë, smund larjes. Nuk bënd do të asë gjë, dhe për këtë gjëra në kanë penalizuar dhe ne ke shkolla, kanë hequr gjitha to, jetë nuk merë në tarif, nuk merë pagesën e tarifës, që fëse nuk i ketë në dyja për... Për shësecën, për kënë për gjithë. Êshtë për gjithë, i kanë hequr. Nuk vi që me ndonë në dojana për problem. Të paktën, kjo pjesë e njëqës asistencës ka përjashtuar nga ndihma e qeverisë 19.700 familje, që është një shifër shumë e lartë. Patjetër ka pasur edhe persona që kanë qenë me abuzime që i situatë. Patjetër, po dyshoj që të kenë qenë 19.700 persona që abuzonë dhe patjetër duhet bërë 19.700 familje. Që duhet bërë një lloj reflektimi se këto familje fakti që kanë një levatrisë në fund fundit edhe mund mos e kenë ndjerë. Të arduat e tyre 8.000 fëmijë tini që arrua ka hequr. Pikërisht. Shtove 5.000 shumë aksi ndryshe. Pas të ka dhe një problem që sistemi i Albania që ka dalë, që kanë gjerë kërë ministria për përsaktimin e familjeve që marrë ndimën ekonomike, është një sistem që është përjashton studentët se të thotë që ti nuk i regjistruar si pa punë. Ndaj të më thonë i këtë gjë, që neve si ta bëjmë që ta zinë.
Atëherë mendoj që paksa përveç pjesës që okay, sistemi ka përjashtuar që 9700 familje, por duhet të dalë një grup në terren për të vërtetuar se këto familje dakord ti ke përjashtuar se ka një familje ka një lavatrice në shtëpi, po ama ai nuk ka bukë të haj. Kjo ta marr se për 60000 lekë. Për çakimin marr një grua në shtëpi një lavatrice. Se ka lavatrice edhe të reja fare për 40000. Për çakimin ndihmës ekonomike në fakt duhet bazohet në tarifat minimale dhe jo nga të njëjtat materiale që ka sepse mund të kenë ardhur si banë si. Si ishte si vjen studentëve që s'ka as të ardhur ekonomike, që janë këtu. Donë është një mbledhur senati studentëve i shtuar dekanit, i shtuar aty. Se unë shikoj atje që morën shuar rrogën pedagogët. Në fakt, për mendimin tim, ajo është një turp i madh që unë e drejtova në fakt pedagogëve, se nuk mendoj që pedagogët kanë arsye të ankohen për 5 ditë që i vënohet rroga, se në fakt morën një gjysmë rroge më tepër në dhjetor, po nuk ankohen, po në fakt për 5 ditë, në fakt që të ankohen për sistemin, për akreditimin, për problemet që kanë studentët për këtë gjëra që ne po diskutojmë sot, diskutojnë nëse morën apo nuk morën rrogat. Paktën ndoshta kjo është. Cila është gjendja e studentëve, se edhe studentët sot do të dëgjojnë shpjegime që rase. Dihet sa vende janë atje dhe në çfarë kushte se të ndosh, të ndosh në kodinat e universitetit. Si do të zgjidhet? Sepse ne si do të zgjidhet? Studentët ja kanë dalë në banë gjithmonë të arrin vetë gjërat e veta dhe të dalin probleme. Ti do të thotë apo punë kamarier, shpjegime që ra, të torturohet kur do mësoj, se ti merr këtë rrokolli, e pra po ky është problemi që ka nisur nga shteti, sepse shteti i quan pikë synimin e fundit dhe për shtetin ne nuk kena asnjë gjë tjetër vetëm persona që studiojmë, paguajmë atë 400.000 lekëshin dhe në fund as praktikën nuk e bëjmë që e meritojmë ta bëjmë, as tekstin nuk kemi në biblioteka, asnjë gjë dhe në fund fundit çfarë marrim? Ne na shpesh edhe sistemi, zdim ku marrim notat, zdim ku kemi ngelur këtë përsërisim këtë ku të marrim diplomën. Ku është tjetër që unë kisha marrë atë torta u detyrua ta bëj. I kanë përsëritur sepse nuk kanë shumë. Unë kisha marrë si ashtu. I kishte marrë. Po si shpjegohet kjo kakofoni kjo? Ky ç'është organizimi i organizuar sepse këtë ç'është organizimi i organizuar mund ta bëjë vetëm ministria, mund ta bëjë vetëm gjykata e saj, se bën dorë universitetit. Ky është problemi i reformës në arsim sepse ja ka lënë gjithë pavarësinë fakultetit ose dekanatit. Edhe ndodhin shumë probleme brenda fakultetit. Rektori tani për momentin po bën shumë gjëra që ne nuk po e marrim vesh se çfarë po bëhet, me anë pedagogëve të tjerë po bëhet një tip lufte, nuk e di se si do mbaroj, po shpreson që sa më mirë të jetë për studentët edhe të marrin nisma, studentët po që se në Hungari në vetë nuk ka për të asgjë dikush tjetër. Po mjekësisht, ai ka shumë lekë për të izoluar, se ky është një shtet që e ka dhe policinë, ka dhe medjan, ka dhe... Në fakt, unë mendoj që kjo kaosi që po ndodhë në Universitetin Tiranës është thjesht falë demokracisë, se në fakt në gjithë universitetet tjera që diskutohet se janë më mirë ndoshta se Universiteti i Tiranës, ndodh vetëm sepse ministri ndoshta i ka shtypur ato universitete për të ndodhur gjërat e tjera. Edhe kjo qëndron. Në vitin marrë o problem e tekste dhe problem të... Po ju pedagogë të vitin ujatë në mësim, nuk i diskutoni me këta pedagogë. Ata nuk i shpjen problem e tyre, sa ta dhe të bëjnë kanë katedra, kasë katedre, basë në katedre... Pa tjetër, një pjesë e madhe pedagogëve kanë... Një pjesë e madhe pedagogëve kanë... Një të është përpjekur për të krijuar një sistem të... Po them të krijimit të kurrikulave të përbashkëta, të paktën për degën e tyre. Po në fakt është e pamundur që të kesh për një lëndë të caktuar një libër të tërë gjithmonë të fundojmë duke bler. Po si ndarkuam ne me kurrikula, me pikëzim, me drejt, me punë, me kur shkolla shumë e thjeshtë. Unë të jap ti një libër, ta lexoj të fund, të të jap ti provim serioz. Në fakt në teori është shumë e thjeshtë, por në praktikë tek ne bëhet. Çfarë do? Çfarë projeton ju? Paktën kjo mund duket si një mënyrë për të fikur çfarë do llogji që kanë studentët në mënyra nga më të ndryshme, duke nisur nga vërtetimet e shkollave që duhet paguar tani edhe banka nuk e paguan dot për shkollë, duke qenë se do paguash pa nisë vërtetimin, se pa do paguash edhe komision. Jo, është vërtetim me 10.000 lekë. Pra prindi jo do të llogjësh edhe kjo. Çfarë do? Po, të paktën, unë mendoj që situata, siç është në Tiranë aktualisht, për një student është e papërballueshme. Si me pa tarifat e shkollës që rriten nga ditë në ditë, si me vërtetimet që kanë paguar, librat që janë të mërsi shumë shprenci, janë libra që janë nga 100 faqe dhe vetëm një kapitull të përfunduar. Unë jam dakord po, të kërnirë dyra të shanë bajnë në ndimë e marë. Marë, këtu është e keqja që unë dhe tëra për shumë të kaj fakultet të rritika, që më rruar në 2010 dhe pedagoga kështë bërë libë të shetë e libë në sajë. Kështë që kam gjuar në gjithë të mesme, që vetë kjo ministra është që ka libë në progresit. Tani, unë nuk di të them raste konkrete që... Jo, në të fazë e kërë, po nuk të shire libri original, nuk të shire e drejta penale, e drejta civile, këto, shire libra të pedagogë.
E di është e vërtet, kjo është një nga problemet, sepse libra duhet i caktoje, ndodhë, sepse ka libra që i caktojnë pedagogët, të arbeni këtë duhet të merë një. Nuk me ndodhë, duhet me që me kemë brisë që në dohë sërë, për të caktojnë pedagogurimi. Po, ajo është, është asens përstej. Kemi lejuar edhe ndoshta për me marë pak më shumë përfitime në studentat, për ojo, po t'ja blem zyshës, në meri njot më të mirë, diçka, edhe studentat kanë lejuar, kanë shuar pak dorën, edhe prapë se prapë edhe presionit pedagogëve. Pasoja, pasoja student, kur isë prindrit tatë, paguajnë prindrit tatë për më shumë. Do, e kam po të libra, të që kam një ashtë njëjës vërtimit, për au, të kështë të libri, dhe aje kështë bërë për tjene pyrëti, duke të dëmë, që dhe për au, më ka plegatur, dhe për au, kështë të vëkatë, kur të ajo, urdo për au, këta, ba, të me libri në temë, me, atë të kam shkruar, ishte gati e njëta. Dhe, da, shumë ndodhë. Po në fakt ka raste shumë të ndryshme që në fakt përveç se pedagog bëjnë libra dhe i vendosin emrin e tyre, as nuk janë përpjekur të përkthejnë apo i kanë marrë edhe plagjatura nga libra të tjerë të huaj dhe as përkthimin nuk e kanë bërë, po mund të kenë kaluar në një Google Translate edhe direkt e kanë printuar dhe shesin për dhe është pa kuptueshme sepse nuk bëjnë sens as fjalë. Dhe ka raste shumë si ky që sapo ju përmendët dhe jo vetëm në Universitetin e Inxhinierisë Ndërtimit, por në gjitha universitetet, në gjitha fakultetet. Dollar nuk do këtë libër, ose 15 euro në universitet. Nësa ne kemi 50 euro. E po, ne nuk kemi, nën 50 euro nuk ka. Jo, shko është kemi eksia i gjemë 200 euro e sirë. 200 euro e sirë, po kjo është një dratë. Si zinë? Si zinë, duke në bashkuar gjithë studentët, duke krijuar një kaos. Ne kemi ngritur në fakt vazhdimisht, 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 ne kemi ngritur në fakt Në zirium në kjo të vëshea dhe aty diskutojnë qështje për Henry për astronaut dhe më diskutojnë qështje studentët. Në fakt, do më nëthem qështje është edhe studentët vetë duhet të bashkojnë një kaos, që pak të në kjo është një kaos shumë rëndësishme, që t'jenë gjithë në një mëndje, edhe të kemë besimin që do bëjnë ditë ka ndryshe. Përveç asaj, vetë qeveria duhet bëjë politika konkrete për të lojgjë. Me një parti, dhe ashtu dhe studentë jam opozita me madhe, partija me madhe. Edhe pse i vrasin një mi veta në shesin të një amena, ta përse i vazhdojnë. Dhe e kthejnë politikë në shesin, tek edhe pse në mbërë. Në fakt, unë mendoj që ka diçka që shteti i ka mbytur ma i shumë halë dhe probleme një student që kur vjen Tiranë, se që nuk e ka kontë, mendoj se qa po bëhet me shtetin, për ka halin të bëj legët për një të vizhgjë një shtime që ratë të aguj drita, të aguj në ujnë. Të bëhet të gjire dy studentje shok të bëhet në spi, Vim bukën për një. Aha, po sa, ne vete biletën e autobusit e kemi bërë të te. Marë, e shte ishë në tarë në universitetet? Tarë në universitetet, pa pasur një ndryshim, pa pasur i bashkim gjithë studentëve për të arritur një kauzë dhe për të luftuar për atë kauzë, në prapë njësoj kemi qënë mos më keqë, duke në mbytur si universitetet private, si ministri arsimit, si rektorat edhe gjithë, dhe kështë pësën për ndritanë më fund. Si si apo tjetër. Kemi një zonë që ishte në fakultet. Fatkeqësisht ne kemi publik edhe në publik nuk është se vinë. Kemi shteti në fakt. Kemi shteti. Aty pse ka bilë. Kemi një ministër. Jo, kur nuk beson vajza e ministres që studion në Francë, imagjino të besojmë ne që. Po vjen për një master, po vjen për një për një titull shkencor, po vjen për një doktoraturë, vajza e ministres në Francë, rreshtet e dhapat do të ishte shumë normal. Dhe beson të fakultetet tona, kjo i bjenë që beson shumë. Më në duke që kur janë, është një grupë ministrës, ministrë e drejtësis, ministrë e arsimit, që kur ato dhe vetë dy gjë, dalën televizor dhe permanent të statistika, që kur është dinë të tjetë. Nuk e dinë e keni kryuar një ushtë përshtybje, sepse a që është arria e televizor, unë e mështë të. Unë e besoj këtë përshtybje që ke, sepse vetë Ministri Arsimit me atë reformë arsimi që ka bërë dhe ka lënë gjithë ato gjimnazista pa shkollë, ka bërë shumë krime ndaj atyre, i ka lënë duke vuajtë, duke në të tre mujë ma në kësë qa shkollë, dhe si është ardhë me jonë. Edhe në fundit, ka në ardhë, unë ditë të thamë rasën, ke fakulteti jonë, shkencët politike janë shumë dëgjuara dhe shumë student me mesatare djetë i zjedhin. Ata nuk e kanë atë preferencën shumë madhë, se që ndoshta e kam pasur me mesatare 8 dhe 9 dhe kam pëlqyer, ata kanë pikësparin mjekësin, dhe kur nuk qëllojnë mjekësin, vinë aty, përshka këtë sistemi që kanë studuar në gjimnaz, dhe aty vinë vetëm për ta marat shkollë, nuk vinë më për të përmësuar dhe për dalë me pasion.
një antarë që bashkja, ka filluar të mbledhin edhe fëmijët e shkollës me 1000 lekë për pemë të rion velis. Në fakt, ishte një çështje që ne ngritëm dhe ratë në kaluar, nuk është normale, pavarësisht nismës së mirë që qyteti jonë duhet jetë i gjelbruar, mendoj që nuk është normale që në përshkolla tona fëmijët në një forma apo në një tjetër, edhe në qoftë se ajo bëhet si diçka vullnetare, nuk se nuk e ka drejtën të artikuloj dhe të kërkoj që duhet të jepe lekse. Në momentin që pjesa më e madhe e fëmijëve japet në dikush që nuk ka mundësi, në këtë moment ai ngjitet përjashtuar. Nuk mund të krijohet. Ka një fenomen tjetër që do ta mbyll edhe këtë ideën ashtu, që ka një fenomen shumë të shëmtuar. Që ai mbjet ka vënë top të tjerë. Vjen në laboratorin e mbyllur, që unë mbas 4 vjetësh do ta pres sepse është laborim im edhe është shumë arsye. Si ta bëjmë me këtë detopiore? Të paktën ajo është pjesa që në tokën e shtetërore pa tjetër. Me gjithë se aji ata mjeshtar, kur duan votat i blejnë, e sajojnë aftëja ligjore, që e vërtet është, por të paktën mendoj që në toka private është toka private, ashtu siç është trajtuar ndër vite, po kam përshtypjen ndoshta edhe marrëveshjet, ashtu siç bien këshilltarët në bashki, ashtu edhe bëhen në negocia. Unë falenderoj që kështu. I falenderoj për ftesën. Faleminderit. Në rrugën e sikur se unë ndava me dy student talentuar, të cilët janë të angazhuar edhe në fronte të ndryshme politike, një mendim në lidhje me çfarë ndodh në Ministerin e Arsimit, çfarë ndodh në universitetet, çfarë ndodh në hallet e tyre. Nuk është thjesht për të thënë hallet e tyre. Është e vërtetë kjo që është thjesht për të renditur kaq shumë hallet. Duhet të kesh shumë besim, duhet të kesh shumë vullnet për të gjetur hallet dhe për të menduar si hallet, se ka shumë të rinj që i mendojnë si gjërat e thjeshta dhe më mirë pretendojnë të rrim kafe më siç na duhet. Do të shumë kohë për të artikuluar gjitha problemet e një studente. Shumë e saktësisht. Se kjo është e vërtetë dhe unë jam i testuar për fatin e studentëve. Se vërtet unë kam në vit fund idealin, po më bëhen nipër për të vajtur në shkollë dhe të takon me lipsë. Faleminderit që kisha studentë. Faleminderit. Faleminderit Mario dhe uroj mbarësi dhe e fitoj si betejë. Faleminderit.